Demokratike dhe do të ndjekim atë sa po të jetë gati, por ndërkohë do të lidhemi në këto momente me kolegen Daniela Maloku, pasi ndalemi pak të temat se çfarë do diskutoj ky këshill, por gjithashtu do flasim pak edhe për mbylljen e fushatës nga ana e Zotit Basha, që është ditën e sotme. Daniel, përshëndes, linja për ty, shumë zhvillime në Partinë Demokratike, edhe pse nuk duken pozitive. Arber të përshëndes, Lulzim Basha mbyll ditën e sotme fushatën për kryetarin e ri të Partisë Demokratike, por nga ana tjetër, gazmend Bardhi po luan gurët e fundit për ndalimin e garës që do të rikthej në krye të PD-s ish-kryedemokratin Basha. Në fakt, pas krave të mi në kryesinë e kuvendit, po bëhen përgatitjet e fundit për të mbledhur këshillin kombëtar të PD-s, një mbledhje e cila thirret nga Zoti Bardhi pikërisht për të bërë, po themi, hapat e fundit për ndalimin e rikthimit të Lulzim Bashës në krye të PD-s, proces që do zhvillohet në datën 29 korrik. Gazmend Bardhi ka thirrur mbrëmjen e sotme një këshill kombëtar online, pra do të jetë online dhe punimet do të jenë të mbyllura, nuk do të jenë të hapura për publikun, por do të fokusohen kryesisht në përqendrimin e energjive, po themi kështu, për të ndaluar përmes rrugës statutore rikthimin e Lulzim Bashës në krye të PD-s. Reportëve në fakt ka mësuar se përgjatë thirrjes së këtij këshilli kombëtar, Gazmend Bardhi dhe antarët e këshillit kombëtar pritet të diskutojnë lidhur me dorëheqjen e Lulzim Bashës, pra pranimin e aktit të dorëheqjes së Lulzim Bashës në datën 21 mars të vitit 2022, kur ky i fundit u tërhoq nga drejtimi i Partisë Demokratike me një sër humbjesh pas tij, ndërsa po ashtu pritet të miratohet edhe dorëheqja e dhënë nga Enkeleda Alibeaj si kryetari komanduar i Partisë Demokratike. Po kështu përgjatë mbrëmjes së sotme duhet të miratohen nga këshilli kombëtar i Partisë Demokratike një sër aktesh që lidhen me garën e Zotit Basha, pra garën për kryetarin e PD-s, që do të thot pritet që të shpalet i pavlefshëm mbledhja e këshillit kombëtar e datës 20 qershor të këtij viti, pra para pak muajsh, vetëm një muaj më parë, teksa pritet po ashtu që të shpalet e pavlefshme edhe vendimi i kryesisë datës 6 qershor që hapi garën për kryetarin e ri të Partisë Demokratike. Ndërsa, si kurse reportëve ka mësuar, pritet që të ngrihet edhe një grup deputetësh të cilët do të përfaqësojnë Partinë Demokratike në rast se do të jetë nevojshme në betejat në gjykat, në rast se Partia Demokratike, grupimi i Gazmend Bardhit dhe grupi i deputetëve do të vendosin që ta çojnë në gjykat gjithë procesin zgjedhor që do të rikthejë Lulzim Bashën në krye të Partisë Demokratike. Këto vendime pritet që të miratohen nga antarët e Këshillit Kombëtar që për herë të parë ditën e sotme do të jenë të njëjtët e thuajse dy viti më parë, kur Partia Demokratike nuk kishte krizë, pra Zoti Gazmend Bardhi synon që të mbledh antarët e Këshillit Kombëtar, qoftë ata të cilët i janë bashkuar Sali Berishës në një vit e gjysmë betejë, por qoftë edhe ata që kundërshtojnë, pra janë brenda PD-s zyrtare, por kundërshtojnë rikthimin e Lulzim Bashës në krye të Partisë Demokratike. Për këtë arsye është mjaft me interes të ndiqet vendimet që do të marrë Zoti Bardhi përgjatë mbrëmjes së sotme, një këshill kombëtar i iniciuar prej këtij fundit pikërisht për të ndaluar kthimin e Lulzim Bashës në krye të Partisë Demokratike, teksa sikurse e theksova pala tjetër brenda PD-s zyrtare, ajo që mbështet Lulzim Bashën vijon rrugën e saj për rikthimin e Zotit Basha në krye të PD-s, madje ditën e sotme këtë hap të Gazmend Bardhit, pra thirrjen e Këshillit Kombëtar nga Zoti Bardhi e ka konsideruar si ilegjitim dhe si një hap që Zoti Bardhi e hedh për interesa personale politike dhe jo si një hap që do t'i shërbej demokratëve. Ndërsa paralel me mbledhjen e sotme të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike që synon të ndaloj garën për kryetar, Lulzim Basha vijon fushatën e tij për kryetarin e Partisë Demokratike. Ditën e sotme mban takimin e fundit në Hotel Tirana, ku
krahas zotit Basha prezent do tjetë edhe kandidati tjetër në garë, Gjergji Hani, i cili duket më shumë si një figur që kandidon për të legjitimuar garën për kryetar të Partisë Demokratike dhe jo si një figur që synon marrjen e PD-s, pra drejtimit të PD-s, për vetë faktin se është faqur shumë rrallë në media, ka bërë shumë pak fushat e madje, edhe është një figure cile pra ka pak kontribute në Partinë Demokratike, sa i takon edhe kontributeve që mund t'jen dhënë edhe në fushata të ndryshme elektorale për ballë kundërshtarit socialist. Përgjatë kësaj pasditje janë tek zhvillimet në PD, teksa do të mbetet për të parë se cili do të jetë vendimi që do të marrë Këshilli Kombëtar nga ana tjetër edhe se cilat do të jenë mesazhet që do t'i jap zoti Basha teksa mban takimin e fundit për rikthimin në krye të PD-s. Po? Daniel, duhet ndalemi pak tek mbledhja e Këshillit Kombëtar që po mban zoti Bardhi në këto momente, cilët janë antarët? Janë ata antarë që kanë qenë edhe më herët të zotit Basha, apo janë antarë të Këshillit Kombëtar që kanë kaluar të zotit Berisha, sepse me sa di unë palët kanë përjashtuar njëra tjetrën, apo nuk ka informacion duke qenë që është mbyllur? Jo, në fakt ka informacion, zoti Bardhi e ka qartësuar në një farë mënyre se cilët do t'jenë antarët e mbledhjes së ditës së sotme, do t'jenë ata antarë të cilët kanë dalë nga procesi i votimit në kuvendin e fundit që ka mbajtur Partia Demokratike, pra përpara krizës, pra ato që konsiderohen edhe si antarët legjitim të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, janë rreth 450 antarë të Këshillit Kombëtar të PD-s që përfshin edhe emra që tashmë kanë aderuar te Komisioni i Rithemelimit, por edhe emra të PD-s zyrtare, por janë i vetmi Këshill Kombëtar, po themi zyrtar që ka Partia Demokratike përpara se sa të bëheshin edhe ndarje që njëra pal një vetvete ndërsa pala tjetër përjashton. Pra janë antarët, rreth 450 antarë, të cilët kanë dalë nga zgjedhjet e fundit që janë zhvilluar për antarë të Këshillit Kombëtar të PD-s. Ajo që është edhe një njoftim i fundit që më vjen nga burime brenda mbledhjes është se janë prezent 245 antarë nga rreth 450 antarë, pra është plotësuar me rreth 20 antarë më shumë kuorumi, prezent në mbledhje, sikur se e theksova, në munges të kryetarit të Këshillit, ngrihet Komisioni Drejtues i Punimeve që drejtohet nga Gazmend Bardhi dhe ka vendosur në fakt që të ndryshoj pra të ketë këtë rendite, diskutime dhe vendimarje në zbatim të nenit 26.4 e statutit PD-s, që do të thot në munges të kryetarit partijës kush do të drejtoj partinë demokratike deri në zjedhjen e kryetarit të ri dhe diskutime e shëndrime lidhur me vendimarje mbi situatën e krijuar në partinë demokratike pas zjedhjeve të 14 maj 2023. Pra, këto do t'jenë në rend të ditës, ashtu si kurse e theksova, priten që diskutohen 4 çështje të rëndësishme lidhur me dorëheqjen, pra pranimin e dorëheqjes së Lulzim Bashës dhe Enkeled Alibeajt, si dhe po themi në një farë mënyre shpalljen të pavlefshme të gjithë procesit zgjedhor të ndjekur nga ana kryesisë Partisë Demokratike. Ashtu si kurse e theksova dhe si kurse është informacioni i fundit që më bërin nga burime brënda mbledhjes, janë 225 antarë të cilët janë bashkuar në mënyrë online, pra ditën e sot me Këshillit Kombëtar të mbledhur nga Gazmend Bardhi, ndërsa në munges të kryetarit të Këshillit Kombëtar, duhet kujtojmë Arbër që kryetaria e fundit të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike ishte Arta Sakja, po për shkak të pozicionin që ajo ka marrë në institucionin e presidencës së Shqipërisë, ky vend pra ka mbetur vakant në Këshillin Kombëtar të Partisë Demokratike, ndërsa mbledhja do drejtohet nga një komision drejtues dhe nga Gazmend Bardhi, pra sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike dhe sikurse e theksova zyrtarisht në antarëve të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike kanë bëritur dy pika në rendin e ditës, që është ajo lidhur me diskutime për drejtimin e Partisë Demokratike në munges pra
të Lulzim Bashës që dha dorëheqjen më 21 mars të vitit 2022 dhe të dorëheqjes së kryetarit komanduar Enkeleda Alibeajt pas humbjes së zgjedhjeve të 14 majit, si dhe diskutime lidhur me situatën në cilën ndodhet Partia Demokratike pas humbjes së thellë në zgjedhjet e 14 majit, në zgjedhjet vendore ku Partia Demokratike zyrtare në fakt nuk u rendit më as forcë e dytë, por forcë e tretë dhe e katërt në disa bashki të vendit. Po? Pra, Danila, kemi të bëjmë me një këshill mix, apo jo? Pal nga gjitha anët, edhe nga Zotin Berisha dhe nga ata që janë aktualisht e Partia Demokratike, apo jo? Kishte edhe një sjarim një ditë më parë përmes konferencës për shtyp që mbajti Zoti Bardhi, ku fokusua kryesisht edhe në mbajtjen e këshillit kombëtar për gjatë ditës së sotme, duke theksuar se ka vendosur që të thërras këshillin kombëtar që ka dalë nga zgjedhjet e fundit, ato të vitit 2021 që janë mbajtur për antar të këshillit kombëtar, edhe pse një pjesë e antarve aderojnë tek Partia Demokratike e rithemeluar dhe një pjesë e antarve të këshillit kombëtar janë mbështetës të Lulzim Bashës, ky i fundit pra ka i ka dërguar ftesën të gjithë antarve të këshillit kombëtar të dalë nga zgjedhjet e vitit 2021 kur janë mbajtur për herë të fundit, pra ose kur është ngritur për herë të fundit këshilli kombëtar i Partisë Demokratike, si një shenjë mbase edhe bashkimi, por mbase edhe për t'u favorizuar nga numrat, pasi në rast se do të thirrte vetëm një këshill kombëtar që do të kishte vetëm antar të mbështetës, po themi të Zotit Basha, mbase edhe kuorumi nuk do të ishte bërë. Mbetet për të parë në fund të mbledhjes në rast se Zoti Bardhi do të bëj, po themi, transparencë edhe lidhur me emrat që kanë marrë pjesë ditën e sotme në mbledhjen e këshillit kombëtar për të parë se sa është numri i antarëve që mbase edhe pse aderojnë tek Partia Demokratike e rithemeluar janë bashkuar ditën e sotme këshillit kombëtar të thirrur prej Gazmend Bardhit për të ndaluar rikthimin e Lulzim Bashës në krye të PD-s. Po? Mirë Danila, të falenderoj për këto informacione paraprake, do lidhemi përsëri bashk, disi e pa qartë kjo mbledhje që do jenë edhe personazhe të cilët janë përjashtuar nga Partia Demokratike, do jenë përsëri të mbledhje këshillit kombëtar, por jemi me interes në pritje të ndonjë reagimi që do ketë në përfundim të kësaj mbledhje nga ana e Zotit Bardhi dhe në lidhje me vendimet që do merren atje. Falenderoj për momentin, do lidhemi përsëri më pas bashkë.